Nderuar televizionist, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Do të flasim sot duke marrë shkas nga ngjarja e terrorit në Moskë pak ditëve më parë, por edhe për një rikthim të mundshëm të atij që konsiderohet si shteti islamik apo ISIS. Me mua në studio është ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare zoti Ledion Krisafi. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Faleminderit që pranove ftesën. Po, si e konsideroni aktin terrorist në Moskë, të sajuar nga Putin apo është vërtet dora ISIS, ka një rikthim të tij? Nuk mendoj që është sajuar, pasi ka një mbështetje shumë të madhe dhe zgjedhjet treguan që qoftë pjesëmarrja pavarësisht se mënyrës si bën zgjedhjet në Rusi që nuk janë as të lira dhe as të ndeshme, por në përgjithësi ka një mbështetje shumë të madhe brenda Rusisë dhe mendoj që lufta në Ukrainë e ka arritur më shumë mbështetje se sa e ka ulur në krahasim atë çfarë priste perëndimi, kështu që nuk ka nevojë Putini për të bërë diçka të tillë për të marrë mbështetje ose për të shtuar motivimin ndaj asaj që është duke bërë në Ukrainë. Ajo që ndodhi në Rusi është që Rusia ka pasur 3 dekadat e fundit ka pasur probleme të tilla me fundamentalizmin islamik në një mënyrë, por problemet kanë ardhur gjithmonë nga Kaukazi. Kanë nga Çeçenia, Dagestani dhe Ingushetia. Dhe ka shumë vite që Rusia ka arritur ta paqësoj, ta qetësoj Çeçeninë dhe zonat e tjera. Jo vetëm ta qetësoj, por sot Çeçenët me kryer Ramzan Kadirovin janë njerëz më të afërt që ka Putini dhe për shumë gjëra të pista le të themi që regjimi Putini don përdor pikërisht Çeçenët. Dhe ndoshta nuk e prisnin një sulm të tillë që të vinte nga një drejtim tjetër. Në këtë radhë ka ardhur nga Azia Qendrore, pjesë ishte Bashkimi Sovjetik prej shumë kohës dhe kjo le të themi qetësi që ka futur Rusinë dhe shërbimet sekrete ruse e ka vendosur në një lloj gjendje të tillë që nuk e priste një sulm të tillë. Plus e ka diçka tjetër që nuk u mor parasysh para lajmërimi i Shtetit të Bashkuar në fillim të marsit në Mos Gaboj për një sulm të tillë. Madje edhe 78 mars. Jo vetëm që nuk u mor parasysh, por kam ndjekur me vëmendje le të themi botën online, të rrjetet sociale në gjuhën ruse dhe ata që kishin një lloj përçmimi për faktin që Amerika po ju tregonte që po do ndodhte një sulm terrorist në Rusi, e shihnin si një mënyrë amerikane për destabilizuar Rusinë para zgjedhjeve dhe u jo vetëm që nuk më parasysh, por u përçmuar në një mënyrë fakti që kishte një lloj paralajmërimi të tillë nga ana e Shteteve të Bashkuara. Dhe gjithë kjo qetësi le të themi në një mënyrë që ishte futur Rusia prej vitesh, prej dekadash në lidhje me fundamentalizmin islamik, bërë që të ishte në këtë gjendje të tillë që në mes të Moskës të ndodhte një masakër të tillë. Por nuk mund ta quaj një rikthim të ISIS-it, sepse ky nuk është një ISIS në kuptimin e mirëfillt fjalës Shteti Islamik në Siri dhe Irak që kemi parë në dega e Khorasanit. Po, në kulmin e saj që pam në atë kohë, sepse ISIS ka disa deg që në një farë mënyrë se cilat pritën mund mos ketë asnjë lidhje fare me njëra tjetrën. Dhe kjo është një deg që nuk ka lidhje fare me ISIS-in original që ishte në Siri dhe në Irak që krijoi kalifatin dhe krijoi gjithë ato ngjarje që kemi parë në 2014. Edhe udhëzit janë vrarë. Shumë janë vrarë. Këtyre janë vrarë pasaj janë goditur nga sumet amerikane, qoftë në Afganistan, sepse kanë një bazë në Afganistan ku organizohen dhe është një evolucion i ndryshimit vazhdueshëm. Pra nuk mund të themi se është një rikthim i ISIS. Është thjesht një deg që ka marrë përsipër të ketë emrin e ISIS-it duke lidhur me një rajon historik mes Iranit, Pakistanit dhe Afganistanit, që është Khorasani. Por nëse mund të jemi në themi që është rikthim apo jo, nuk mendoj që është rikthim në këtë rast. Qëllimi i tyre është gjithmonë të bëjnë goditë të tilla sulme terroriste, qoftë në Rusi, qoftë në vende ndryshme europiane. Janë këta që bën sulmin terrorist në Iran para disa kohësh kur ishte tek vari Kasim Sulejmani të Mos Gaboj që pati disa qindra të vdekur dhe aty. Edhe në atë rast shërbimet amerikane paralajmëruan Iranin për një sulm të ngjashëm dhe në atë rast Irani nuk e mori parasysh, duke patur idenë që ndoshta Shtetet Bashkuara po mundohen destabilizojnë Iranin siç bënin të njëjtën gjë me Rusinë, duke se shërbimet amerikane pasën një uri shumë të mirë për grupin, fakti që kanë arritur të paralajmërojnë dy sulme kaq të forta se thuash dhe vendet përkatës Irani dhe Rusia që janë vende të forta. Sa dhe atyre vende u lindi ndryshimi që e kanë bërë ose Izraeli. Po, dhe Izraeli ishte në atë kohë, por nuk është stili Izraeli për të bërë sulme të tilla masive, le të themi. Stili i tyre është për të goditur individ. Për të goditur individ. Stili i tyre është për të goditur individ që mund të kenë një ndikim ose pesh në Iran, le të themi, po jo për të goditur civilët në tërësi. Pra, duke se shërbimet amerikane pas kanë një uri shumë të detajuar dhe shumë të mirë të grupit në këtë rast. Tani, si shpjegohet kjo përgjumje kaq e madhe e shërbimeve ruse sa përkarshi FSB-s lokale të Krasnogorskut aty ku ndodhi, këta të ikin dalin kaq lirshëm, vepruan atë mënyrë, shpërndan video, më parë dolën video se sa u kapën. Kam përshtyme që kanë lejuar të largohen, kanë lejuar për të parë se ku do shkonin rreth parë, për të parë nëse kishte dikush tjetër për të tyra.
por dhe për të krijuar alibin që ka kohë që kanë krijuar pas sulmit rusët, për që donin të shkonin në Ukrainë. Ne nuk e kemi të pamundur për ta vërtetuar nëse vërtet dëshirojnë të shkonin në Ukrainë, sigurisht që nga Moska pak rrugë ka për të larguar, siç e kanë kuptuar në histori dhe Napoleoni dhe Hitleri që nuk ka shumë rrugë për të larguar, është Ukraina, Bielorusia dhe Finlanda. Rruga më e afërt është shkosh në Bielorusi, si distancë është më e afërta, por është një vend që vështirëse mund ta kalosh kufirin, sepse është një vend thuajse diktaturë dhe Bielorusia. Pra, është ja lënë të iknin dhe për të krijuar alibin që po shkojnë në Ukrainë. Ukraina është distancë gjithë konsiderueshme nga Moska dhe plus që edhe nëse po mundoshin të shkojnë në Ukrainë duhet të kalonin një zonë lufte, që zona më e madhe luftës në botë për momentin, që nuk është kaq e lehtë për të kaluar pra në këtë rast. Prap trupa ruse janë edhe ata që ruse që në dy anë të kufirit, qoftë nga ana ruse, qoftë nga ana ukraine, se zona që është e kufirit janë ruse nga dy anë. Pak a shumë ajo logjika. Por forcat shërbimi sekret rus ka kohë që kanë pasur dështime. Dështimi i tyre shumë i madh ishte me Ukrainën. U futën në Ukrainë me idenë që Ukraina si do i pristin me lule, dhe kjo nuk ndodhi. U futën në Ukrainë me idenë që nuk do kishte asnjë rezistencë dhe rezistenca ishte shumë e madhe. U futën në Ukrainë me idenë që qeveria do bjerë brenda 3-4 ditësh dhe kjo nuk ndodhi. Pra Ukraina kishte një dështim shumë i madh tyra, kanë pasur një dështim shumë të madh në gjithë Europën, kanë një humbje shumë të madhe të kontakteve në gjithë Europën. Pak oficerë të FSB-s që janë të vendosur në ambasadat ruse nëpër Europë kanë ngelur. Pra ka një mungesë shumë të madhe informacioni në thuajse në gjithë Europën. Dhe kjo ndodh edhe në pjesë tjera të botës. Për këtë izolimi diplomatik. Izolimi. Pra janë të shumë arsye që ndikojnë tek Rusia që kanë krijuar këtë lloj situatë të tillë. Se pastaj që nga vrasja e atij agentit në Berlin dhe që pritej që ai ekzekutori që është kapur nga forcat gjermane të shkëmbehet, ishte një nga shkëmbyerët me Navalnin, nuk ka patur më ngjarje të tjera të kësaj shkalle. Është një shërbim që ka patur disa goditje, që sidomos që nga fillimi i luftës në Ukrainë dhe duket se është një ende në një fazë riorganizimi në një mënyrë, por rusët kanë një gjë që nuk e kanë konceptin që nëse bëhet gabim të ndryshojmë kreun, kreu FSB vazhdon të jetë i njëjti person. Por kanë një idenë që ti përshtatemi me gabimet që janë bërë. Pra të mësojmë me gabimet që kemi bërë, mos bëjmë të njëjtat gabime. Po akuzojmë Amerikën pastaj, se këtë kanë moto. Edhe sot kreu i shërbimeve sekrete akuzon Amerikën në mos për pjesëmarrje direkte në një farë mënyre për nxitje dhe për. Unë mendoj që kjo është spekulim, është e tepruar, madje fakti që amerikanët si në rastin e Rusisë, si në rastin e Iranit kanë paralajmëruar për sulmet e tilla, ka ndodhur sepse sulmet e tilla mund të destabilizojnë një vend të caktuar, si Iranin, si Rusinë, dhe destabilizimi i vendit është pasojë shumë më të mëdha për sigurinë. Është fuqia atomike. Është pasojë sigurie shumë të mëdha se sa thjesht një sulm i tillë. Pra, Shtetet Bashkuara kanë paralajmëruar pikërisht për të shmangur pasojën e destabilizimit të mundshëm të këtyre vendeve. Por jo se kanë pasur në një qëllim për të destabilizuar Rusinë ose Iranin, sepse mund të kishte ndodhur kundra, mund mos kishin paralajmëruar fare për asgjë. Sa të rrezikshëm dhe sa të rëndësishëm janë këta tipe të ISIS i Khorasanit, po e quajmë, po këta lloj celulash terroriste që veprojnë në këto vende. Kujtojmë që asnjë 24 orë më vonë ishte Erdogani që goditi dhe arrestoi shumë të një celule terroriste në Turqi. Po ka të shpërndarë në vende tjera apo Turqia ka më shumë përvojë, ka arrestuar më shumë se kushdo tjetër besoj në gjithë Europën. Mënyra si kanë organizuar sulmin në Moskë është shumë e ndryshme dhe shumë e veçantë krahasimisht çdo sulm tjetër, sepse kanë krahasuar me Bataklanin 2015 në mënyrën se si kanë hyrë brenda. Të Bataklanit të paktën ata që kryen ishin të stërvitur. Këta duke se ishin krejtësisht rastësishëm. Paktën me aq sa dihet deri për momentin në hurimtimin, nuk duhet se kanë pasur ndonjë stërvitje del për drejt nga ISIS i Horasanit ose kanë marrë ndonjë udhëzim në terren, si thua, nga përgjithësi në terren. Duke se ishin krejtësisht rastësishëm, njerëz gjetur në internet, cilët janë paguar për të bërë një gjallë të tillë. Ndërkohë që ato me Bataklanin ishin njerëz përgatitur për një sulmë të tillë. ISIS ishte më aktiv në atë kohë, ishte. Sigurisht ishte më aktiv në kulmin e fuqisë së vet. Dhe sulmet si i Moskës janë më të vështira për tu. Po, po, pasoja është katastrofike, çosh pamjet e nga zjarret, po. Po. Nga zjarret. Po sulmet që ai i Moskës janë më të vështira për t'u parandaluar në farë mënyrë, sepse nëse një person mund të rekrutohet rastësisht, është e vështirë se ku të përqendrohesh për të kapur personin e caktuar për ta parandaluar. Për shembull, unë di që Franca ka një database shumë të madhe me persona të cilat janë në vëzhgim që mund të kenë lidhje me fundamentalizmin islamik etj. Dhe pavarësisht kësaj databaze, paktën herën e fundit që kanë parë, ka rreth 4000 persona, ata kanë pasur në të kaluarën kanë pasur probleme në rast të tillë. Pavarësisht se kanë database një mbajnë mbikëqyrje persona të tillë, prap kanë pasur probleme. Pra, edhe prap janë në alarm shkallës më të lartë. Makroni pash dje ose par dje që tha që në Francë kanë parandaluar disa sulme po këtë njëjtës organizatë. Pra, mënyra se si u bë sulmi i Moskës tregon që është më vështirë në të ardhmen për të parandaluar, sepse është krejtësisht rastësishme mënyra si organizohen si veprojnë. Tani, për të ardhur ke Ukraina, do ketë pasoja në luftë një ngjarje e tillë? Dhe
cili se pritet, pavarësisht se doli dhe foli para kombit Putin, një reagimi Putinit pritet, po si do jetë dhe çfarë mund parashikojmë? Në radhë parë mendoj se ka një përpjekje të qartë për t'ia dhënë Ukrainës një pjesë të madhe të fajit për sulmin që ndodhi. Dhe jam i sigur që në fund të hulumtimit ata do të nxjerrin në një farë mënyrë Ukrainën, ndoshta do të nxjerrin organizatore sigurisht, ose nxitse ose nuk e di, në një mënyrë ose në tjetër Ukrainën do të nxjerrin. Kjo mund të çojë në ndryshimin e terminologjisë që është përdorur para di ose para dje nga Dimitri Peskov, i cili përmendi për të parë luftë në Ukrainë, një operacion special. Në ditën ditë që ndodh ngjarja. Mund të japë justifikimin Putinit për të thënë që tashmë nuk kemi thjesht një operacion special, mini luftë dhe në ligjet ruse ka një dallim të qartë mes operacionit special dhe luftës. Operacioni special është ai që burimet, njerëzit që janë të angazhuar, janë të kufizuara, ndërkohë që lufta mund të kërkojë një mobilizim total, ndoshta jo të gjithë popullsisë, po mobilizim total qoftë të popullsisë, po qoftë midis aty ekonomisë. Dhe shpeshherë që kur ka filluar lufta, Putin i ka përmendur këtë pikë, duke thënë që flasim për operacion special sepse nuk kanë filluar asgjë seriozisht. Pra sipas tij seriozisht është lufta. Por nëse ata vendosin Ukrainën, nëse ndodh, çfarë ndodh Ukrainës? Nëse ata vendosin Ukrainën si fajtore në këtë ose si organizatore të kësaj ngjarje, mendoj që në radhë parë elita politike drejtuese e Ukrainës do jetë në shënjestër, mund vendoset në shënjestër për të goditur drejt për drejt. Në teren nuk mendoj se do ketë një ndryshim të rëndësishëm, sepse mënyra si po zhvillon luftën Rusia tani duket se është vendosur në linjat e caktuara, pra është e vështirë të kesh dallime të ndryshime të rëndësishme, kanë atë linjën e tyre hapa sapi me lëvizje të vogla në teren. Por qëllimi i tyre është për ta nxjerrë Ukrainën para si qendër ndërkombëtare të terrorizmit, siç tha edhe zëdhënësia e Ministrisë së Jashtme ruse Maria Zaharova. Në djelin time unë nuk di që Ukraina të jetë qendër terrorizmi. Mund të jetë shumë gjëra, por qendër terrorizmi nuk ka qenë, por mbi të gjitha Putin do shfrytëzoi për konsum të brendshëm. Në kuptimin që për të justifikuar atë që është duke bërë në Ukrainë, jo thjesht duke luftuar nazistët, sepse nazistët është një term shumë imagjinar në këtë rast, mund ta kthesh rrotullosh në çdo kuptim për të dhësh, të japësh kuptimin nazizmit nga gjitha anët, por nëse e lidh Ukrainën drejt për drejt me terrorizmin brenda Rusisë, për gjithë rusët do të jetë shumë e qartë sepse po luftojmë në Ukrainë. Nuk po luftojmë thjesht për nazizmin, po luftojmë për terrorizmin. Po i duhet dhe kjo se 87% rezultati zgjedhjeve pa ndonjë kandidat. Po edhe ata kandidat, kundër kandidat që ishin i morin tribunë të nesmen, i duhet kjo apo thjesht për të qenë i pastër me të gjitha dhe... Putinit i duhet çdo gjë për të justifikuar luftën në Ukrainë. E kështë e nevojshme sepse ka nisur luftën me baza jot shndosha, le të themi, dhe brenda Rusisë. E kështë të vështirë ta justifikonte për çfarë po luftonte, për të denazifikuar, demilitarizuar Ukrainën, për çfarë arsye. Pra, edhe bazat ishin të vështira për të nisur luftë të tillë. Kjo jep një mundësi të mirë për të thënë që në fund fundit po shikoni që po luftojmë me terrorizmin, nuk po luftojmë vetëm këta të tjerë nazistët dhe NATO në Ukrainë, po luftojmë me terrorizmin. Pra, me të gjitha brenda Rusisë do të shfrytëzojnë në maksimum. Në teren nuk mendoj se do ndryshojnë në një gjë e madhe. Ukraina ka vështësitë saj të mëdha në fushën e betejës. Furnizimet, perëndimet. 2-3 ditë të fundit kanë parë që ka pasur një rritje të konsiderueshme goditje me raketa nga ana e Rusisë, me raketa precize Iskander dhe Kinzhal, madje edhe sot shtin goditje. Ajo Polonis ishte shumë interesant, fakt se kishin kaluar hapësirën polake vetëm 39 sekonda. Dhe ç'i bëni këtu në mbrapsht, çfarë është trajektoria e raketës së tillë që mund të kalojë mbi Polonin dhe kthehet prapë në Ukrainë për të goditur objektivin. Ande nga se pret. Kjo është objektivin ka dhe mund të jetë gabim trajektore, por unë mendoj që midhjithë mund të jetë një test. Sepse nuk mendoj se gabohet Kinzhali është një super raketë, nuk është kaq e lehtë të gabosh trajektorin e një Kinzhali, por është një test. E para për të kuptuar nëse Polonia ka mundësi për 39 sekonda është hapësi kohë shumë e vogël, por a ka mundësi Polonia ta kuptojë, të reagojë, ta godas, le të them, ta rrezojë dhe u tregua që Polonia nuk kishte mundësi. Pa ato 39 sekonda Ukraina e Polonia lart kalonte. Mbi të gjitha për arsye vetë polakët thanë që në atë pjesën që kaloi nuk kishin mbrojtje ajrore. Po mirë, këto patriotët që janë dislokuar atje mbrojtja po, ka diçka që i vetmi vend në botë që ka mbrojtje ajrore totale në gjithë territorin është Izraeli. Askush tjetër nuk e ka. Dhe rusët kanë shpikur vet. Iron Dome që kanë shpikur vet. Dhe rusët nëse bën një test në rast të Polonisë, testuan që në atë zonë që kaloi raketa nuk kishte mbrojtje ajrore. Cilën e thanë dhe vetë polakët që... Me gjitha dhe, në këtë justifikimin apo akuzën dhe Ukrajinës, dhe i diku janë disa veprime që Ukrajinësit po i shpeshtojnë së fundi, me sulme brënda teritorit rusë, madje edhe goditje rafinerish shumë ljarë nga kufiri. Gjë që
me sa duket, edhe amerikanët po i vendosin vështirësi dhe janë disi të paknaqur që këto sulme po bëhen pa pyetur dhe me kokën me mendjen e tyre të ukrainasve. Ky ka qenë problemi i madh dhe është arsyeja kryesore pse Ukrainës nuk janë dhënë raketa me rrezet gjatë, sepse ka qenë frika që nëse fillojnë godasin masivisht brenda Rusisë, përgjigja mund të jetë më masive se sa kjo që kemi parë deri më sot. Mund të arrim ne dim shumë mirë që Kievi për shkak të qytetëve të mëdha janë goditur në objektiva më shumë ushtarake, pra nuk është bombarduar masivisht. Nuk është bombarduar masivisht Kievi. Po të ishte bombarduar masivisht Kievi, mund të kishim 2 milion viktimë sot, nuk do kishim 15.000 sa janë në Ukrainë. Dhe Ukraina gjithmonë ka bërë veprime të tilla brenda Rusisë, por nuk mendoj se ka ndryshuar ndonjë gjë brenda Rusisë. Rusia ka vazhduar punën e vet, ka pasur probleme të caktuara, është goditur ura në Krime, janë goditur bazat në brenda Krimes, janë goditur raniet në detin e zi dhe kjo është mënyra e vetme se them. Po ti kthehemi, më fal që ndërpres. Po ti kthehemi aty bisedimit kapur mes oficerëve gjerman që njëri ishte në Singapur që fliste dhe duket se ai është kapur atje, është përgjuar. Kryesoria, pse nuk shkojnë raketat Taurus në Ukrainë, pse nuk i jepen Ukrainës, është kjo goditja e kësaj urës që do ndërpriste dhe do bllokonte të gjithë furnizimin. Nuk është më objektiv i tillë, sepse Rusia e ka lidhjen toksore, territorin që ka pushtuar e ka lidhjen toksore, pra nuk ka më vlerë logjistike ura e Krimes. A mund ta mbyllin nëse Rusia nuk dëshon asgjë? Sepse ata lidhin kanë arritur ta krijojnë urën toksore mes Rusisë. Po si kanal se goditet në qytet i madh dhe krijohet sepse mund goditet brenda Rusisë në objektiva më të mëdha se kaq dhe përgjigja mund të jetë shumë e madhe se kjo që është. Pra mund të thotë goditen, reagimi mund të jetë shumë i madh, reagimi mund të jetë masiv dhe mund të ketë pasoja të mëdha në civil. Pse ngacmojnë në këtë mënyrë? Plus se ka një gjë që Rusia në kushtetutën ruse e vetmi moment ku përdoren armë bërthamore është nëse Rusia goditet drejt për drejt. Brenda. Pra nëse fillojnë të godasin me raketa 700 km apo 1000 km brenda Rusisë, 700 km është distanca nga kufiri i Ukrainës në Moskë. Që mund të godasësh se i kanë hequr nga Belgorodi, i kanë hequr fëmijë, gra, i kanë evakuar. Po, Belgorodi është shumë parë, po. Thash nga kufiri i Ukrainës në Moskë 700 km. Pra mund teorikisht me një Taurus mund të godasësh drejt për drejt në Moskë. Por si interpreton Rusia këtë? Interpreton si goditje ndaj Rusisë, mund të përdorë janë bërthamore pastaj apo jo? Pra ky është problemi. Pastaj hyjmë asaj se kush i dha Taurus ky është problemi kryesor. Ky është problemi kryesor në këtë rast, sepse në kushtetutën ruse është shumë e qartë që vetëm në momentin ku sulmohet Rusia mund të përdorë armë bërthamore. Dhe një sulm i tillë Rusia mund ta interpretojë si një sulm drejt për drejt ndaj Rusisë. Çdo gjë që ka ndodhur me goditjen me dronë të tjerë për rusët nuk kanë pasur ndonjë problem të madh. Janë anashkaluar në një fenomen. I ka zhytur pjesën më të madhe flotës detare. Ka një prani të konsiderueshme në detin e zi. Pasi çfarë ka ndodhur, ka një prani të konsiderueshme në detin e zi. Prapë nuk është sigurisht goditje. Ska aeroplanbajtëse më thot. Goditjet janë pak të shkelzohet në mes. Aeroplanbajtëse nuk ka pasur asnjëherë aeroplanbajtëse në detin e zi. Kanë qenë anije të tjera në detin e zi, por nuk është e nevojshme për aeroplanbajtëse në detin e zi. Rusia ka një prani të konsiderueshme në detin e zi, vazhdon ta ketë. Ukraina ka bërë dëme, le të themi, më shumë ka ngacmuar sa ka bërë dëme. Të thua se ka bërë dëme shumë e madhe, por ka ngacmuar her pas here. Po duke i bërë të papërdorshme në luftë, ato mjete që ka goditur, arritje është. Po nuk ka qenë drejt për drejt të përdorur edhe ai shumë në luftë nga flota e detit të zi. Ka qenë të dislokuara, po kanë përdorur pak. Kanë përdorur më pak më shumë për të goditur me raketa Kinzhal, për shkakun të hidhen nga anije nga deti i zi. Por nuk është flota si thua gjëja kryesore në këtë luftë. Pra Ukraina ka ngacmuar, por nuk ka dëmtuar ai shumë Rusin në këtë rast dhe kjo është arsyeja pse Rusia nuk ka pasur ndonjë reagim le të themi të jashtëzakonshëm, shumë të fuqishëm. Shumë herë është thënë që goditjet e tilla mund të jenë vije kuqe. Vijat e kuqe janë kaluar disa herë, por nuk ka ndodhur asgjë në terren. Nuk i përgjigjet dot apo? Mund të përgjigjet, sigurisht që mund të përgjigjet, por Ukraina, Rusia mendon që një pjesë e madhe të Ukrainës do të dëshiron ta qeverisë në të ardhmen. Dhe nuk mund të qeverisë një shtet cilin që ka dëmtuar, ka shkatruar, ka bombardon qytetet masivisht. Tani, se ishim tek anijet, po në ajër ka patur suksese mbrojtja kundërajrore e Ukrainës, ka goditur dhe ka hedhur në tokë të paktën shletzojmë avion zbulimi, bombardues. Një nga gabimet e mëdha që ka bërë Rusia në këtë luftë është që në fillim nuk ai do të merrte në kontroll hapsinë ajrore të Ukrainës. Edhe unë kam përshtymin që ata e na shkaluan. Jo se nuk dëshironin ose nuk kishin mundësi ta bënin, po na shkaluan sepse u futën me ide që Ukraina do binte vet. Nuk kishte nevojë të angazhoheshin kaq shumë dhe do binte vet. Dhe madje një nga rastet më të famshme të luftës është një aeroport i vogël ushtarak në aftësi të Dnjeprus, ku avionët rus mund të kishin goditur drejt për drejt dhe nuk u godit asnjë.
Pra, gjithë avionët ushtarak Ukrainas në bazën e Dnjepros nuk u prekën fare në fillim të luftës. Ishte një gabim i jashtëzakonshëm. Dhe kjo është rregulli numër 1 në çdo luftë moderne, është që elimino forcën ajrore të kundërshtarit, merr në kontroll hapsinë ajrore. Rusia edhe sot, 2 vjet pas luftës, nuk e ka marrë tërësisht në kontroll hapsinë ajrore të Ukrainës. Nuk do ta marr, nuk mundet ta marr. Nuk mendoj se kanë më këtë qëllim. Sepse nuk hyn më në pun diçka e tillë, sepse vetë Ukraina nuk ka më forca ajrore të konsiderueshme për të patur për të bërë dëm, si thua. Ne e pam gjatë ofensivës, kundër ofensivës Ukrainës së verën e kaluar që Ukraina nuk kishte fare forca ajrore. Pra Ukraina ka shumë pak avion su që ka ngelur nga ose mik që i kanë dhënë nga koha e Bashkimit Sovjetik, të cilët nuk bëjnë ndonjë ndryshim në fushën e betejës. F-16 nëse i marrin? Unë nuk mendoj që as F-16 do bëjnë ndonjë gjë, sepse F-16 janë avion shumë mirë. Por para tjetër ka avion të si shumë lartë. Pra ajo që mund të bënin punë në Ukrainë do të ishin F-35-at, që është avioni më i mirë sot në botë, është prodhimi i fundit amerikan, po që është zakonisht shumë i shtrinjtë dhe që amerikanët vështirëse nxjerrin, thua, ose japin në rast të tillë, por është e vështirë për një ushtri të themi, për një ushtri flotë ajrore që të përshtatet kaq lehtë me një stil tjetër avioni. Ukrainasit janë kanë mentalitetin ushtarak dhe pajisjet ushtarake të Bashkimit Sovjetik. Dhe gjatë kundër ofensivës vitit kaluar e panë e filluan me një model dhe një doktrinë të NATO-s dhe Zaluzhni në një moment tha që kjo nuk funksionon, tha, sepse ne jemi mësuar me Bashkimin Sovjetik do vazhdojmë. Doktrina është tjetër gjë, po mjetet janë tjetër gjë, mjetet mësohen. Çdo gjë, çdo gjë. Se gjithë dëshiron kohë, do kohë. Kampi i komunist në Ukrainë ka mësuar në kohën e Bashkimit Sovjetik, edhe aviatorët tanë aty shkonin në Dnjepropetrovsk. Do kohë, sigurisht do kohë për të përshtatur me në një situatë tjetër, po kam përshtypjen që Ukraina ka nevojë për qindra avion, nuk ka nevojë për pak. Tani të vim tukte këto hallet tona se jemi në fund, po jo për nga rëndësia. Serbia me këto trupat në kufi me Kosovën i ka të përhershme se është pikrisht ai vendi ku u çarmatosën policët shqiptarë dhe u morën peng vitin që shkoi. Nuk mendoj se ka në ajo pjesë e kufirit. Nuk mendoj se ka të përhershme, nuk ka 24 orë 24 në atë zonë. Serbia më shumë ka dëshirë të provokojë, të krijoj frikë te Kosova për t'treguar që ne jemi këtu, po pasi çfarë ka ndodhur, ne jemi thjesht 1 kilometër larg nga kufiri, pra mund ta kalojmë kufirin, por është një frikë deri diku e pa justifikuar, do thosha, sepse vetë Vučić para disa vitesh në një konferencë ka thënë qartazi që Serbia është paralajmëruar që nëse kalon kufirin e Kosovës do përballet me NATO-n, dhe ata e dinë shumë mirë. Madje në një konferencë tjetër Vučić ka thënë që ne kemi mësuar gabimet e viteve 90, kështu që qëllimi i tyre është të krijojnë presion, të krijojnë frikë, të krijojnë ankth brenda Kosovës, me dënë që ne jemi këtu, nuk kemi larguar, por nuk mendoj se ka ndonjë shans për të kaluar kufirin ushtria serbe. Ajo çka mund të bëjë Serbia është të bëjë një bajskë të dytë me grupe paramilitare, të cilat mund të merrin në kontroll. Gudzon do të më tashmë që janë një pavarësisht ndërkombëtar nuk kanë dalë hapur që po e kanë pranuar që erdhi sulmierni nga Serbia. Do të një të dytë. Shikoj, ka një gjë që se është i biesh murit me kokë pastaj. Vučić ka 10 vite në pushtet. Dhe në këto 10 vite ka krijuar një sistem që unë nuk mendoj se do rrezikonte për ta shkatruar. Ka në kontroll Serbinë, kanë gjysmën e Bosnjës, kanë ndryshuar politikën e malizie, kanë të tyre për momentin. Kosovën e kanë në anarki, e kanë në kaos, të themi, ose në kërcënim të vazhdueshëm. Pra është një sistem cilin e kanë ndërtuar në 10 vitet e fundit, procesin e njohjeve të Kosovës e kanë ndaluar, dialogun e ka rikthyer, le të themi, në dyshim çdo gjë që është bërë më përpara. Pra është një pozicion të mirë. Nuk ka nevojë Vučić të rezikojë. Do ishte një budallëk, të themi, trosh, domethënë, nëse do rezikonte gjë të tillë. Ai nuk është budallëk në politikën e jashtme. Pas zgjidhje, pa përqendruar vetëm në pushtet. Jo vetëm kaq. E para, sepse asnjë politikan serb nuk do pranonte Kosovën, as de facto as de jure, dhe populli serb nuk e pranon një Kosovë të pavarur. Unë kam vërë, besoj se njoh shumë një serbin, kam vërë që brezi i ri është më nacionalist, është më i egër se brezi prindërve të tyre, të cilët kaluan vitet 90. Të cilët kaluan vitet 90 dhe pa çfarë ishte lufta, kur brezi nuk ka pa luftën dhe kanë parë sidomos në botën e tyre të rrjetet sociale serbe ka një urrëti më të madh se ç'kishin për shqiptarët, prindët apo gjyshet e tyre. Pra një popull i serb tani shumë nuk do e pranoj as de facto as de jure Kosovën të pavarur, madje janë me idenë që ne kemi pritur me pranimin osmanë kemi pritur 5 shekuj për të rikthyer Kosovën, mund të presim prapë të bëjmë të njëjtën gjë. Dhe për Vučić është e rëndësishme të shtyjë sa më shumë kohë, mos filmosi absolutisht asnjë gjë. E ka parë që ndërkombëtarët evropianë të paktën perëndimorët ja kanë nevojën Vučićit, nuk e krijojnë trysni aq shumë sa të detyrojnë të firmosin ndonjë gjë, pra e ka kuptuar cila është investimet, cila është loja, ekonomia ka vendosur rregull, ka mbështetjen të konsiderueshme të popullsisë, i intereson që Kosova të jetë në e kërcënuar, të jetë në presion, të
vazhdueshëm, pra është në një pozitë të shkëlqyer, le të themi vuçësh në këto momente. Kosova nuk është një pozitë të mirë në këto momente dhe vuçësh nuk ka asnjë arsye pse gjithë sistemi që ka krijuar ta shkatërrojë duke kaluar kufirin e Kosovës. Shpesh disa gjëra janë të hidhura për të dëgjuar, por duhen thënë. Unë të falenderoj që ishe me mua dhe flet kaq troç në Express. Faleminderit, ishte Ledion Krisafi, ishte Express edhe për ditën e sotme. Ju le takim nesër në të njëjtën orë, bashkë mirë takofshim.